Përshëndetje, në këtë video do të tregoj se si mund të blesh kursin online. Shkojmë te profili në menun në të djathtë. Nëse ke një llogari, bëj login. Nëse nuk ke një llogari, atëherë regjistrohu. Shko në homepage. Kliko kursin dhe kliko add to cart. Kliko View Cart, shiko produktin e përzjedhur dhe kliko Checkout. Plotëso të dhënat e faturës, emër, mbiemër, adresa, qyteti, shteti, kodi postar, numri telefonit. Kemi dy opsione pagese. Tani do të flasim për opsionin me pagesë nga PayPal. Përzgjidh opsionin PayPal. Paguaj me PayPal me kartë bankare. Kliko pranimin e kushteve. Kliko Proceed to PayPal. Hyr në llogarinë tënde PayPal. Nëse nuk ke një llogari, kliko Create an account. Këtu do të shfaqet karta jote. Kliko Continue. Kliko Pay Now. Tani pagesa jote është kryer me sukses. Për të kthyer në platform, kliko Return to Merchant. Pagesa jote është kryer me sukses. Shko në homepage. Kliko te kursi. Kliko Continue. Dhe fillo ndiq videot. Pasi të kesh parë videon e parë, kalo te video e dytë. Mësim të mbarë.